Për të fuqizuar rolin e grave, ish presidenti Atifete Jahjaga nuk refuzon asgjë. Për këtë qëllim, ajo të djelë në Feriza i pranoj të vëzës edhe automobil në garë. Shefja dikush me shtetit i përfundoj dy gjiro në shtegun garues, për të dëshmuar se edhe gratë janë të afta në timon. Gjerë zakonisht mirë, ko është më rëndësi këtu është, si kush dojtë fëntimtoj, më rëndësish me marë pjesë. Pjesë kësaj gare ishën e 20 gra e vajza nga gjithë Kosova që këshin ardhur me qëllimin e njëjtë. Dojnë a me tërgu që dhe na vëzisëm edhe jemi nga se shumë të mira. Burat ishin pjesë më e madhe e publiku të kësaj gare. Është një gjendje mirë dhe vëllon kur e shet që me një sport që jemi mësu gjithmonë meshkujt me qenë prioritet, është një sen që edhe femna të më donë kanë aftësi, din me bëtë gjithë diçka mirë, që që edhe këto mujnë mi adarës. Kur gjithë shka nga pista përfundoj, rendi e erdi në darje së qmimeve. Pati edhe të pakonaqur. Qmimet u ndanë në 4 kategori, por 2 nga ta i rëmbeju Blerta Bytyqi nga Prizreni. Ajo ishte më shpejta nga të gjitha pjesëmarrëset. Jam e lumtur shumë tepër. Knasësi e madhe është ftoj të gjitha femnat që të vinë, se kjo nuk është veç për një fitore, por të jetë numri sa më i madh. E gjithë kjo garë ishte planifikuar të mbahet në Prishtinë, por pasi komuna nuk dha leje, këngjarje e mirëpriti Ferizaj. E për këtë refuzim, kryetari i Federatës e Autosporteve të Kosovës pati një përgjigje. Në mbledhën e parë të rrallës bordi, nështë edhe kam vendosur do të mi suspendu të gjitha aktivitetet në automobilizën sa i përket regionit Prishtinës, për arsye se kjo është e padurueshme dhe na nuk kemë nevojë do të me leju do të në nënçmim të tillë. Federata ka planifikuar që dy pjesë të mbetura të garës në kuadër të kampionatit në automobilistik të mbajnë në Gjakovë dhe Prizren.